Rilindja demokratike kombëtare braktisi koalicionin qeveritar. Deputeti vetëm i RDK-s, njëkohësisht edhe kryetari kësaj partie, Vesel Mehmedi, depunoi dorëheqjen e tij nga mandati i deputetit. Sot do të dorëzojmë dorëheqjet tona të parevokueshme nga të gjitha drejtoritë dhe këshillat drejtues të alokuara. Dhe kulminacioni i kësaj vlere sublime është tërheqja nga pozita e nën kryetarit të kuvendit. Si dhe dorëzimi i mandatit të deputetit në kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Me miratimin e dorëheqjes së Mehmetit si deputet, në listë pas tij vjen emri i Arta Toçit nga Alianca për Shqiptarët, e cila për Televizion 21 tha se është e gatshme ta pranojë mandatin e deputetes. Ndërkaq Moll Sherri mes LSDM-s dhe RDK-s u bë propozimi i kryeministrit për shkarkimin e Suhel Fazliut si ministër e veqeverisës lokale, ndaj të cilit sipas Mehmetit është kurdisur lojë. Në krye të kësaj vallje, për çudi qëndronte bashkëpunëtori më i ngushtë i kryeministrit, njëfar Kiril Partalov, sekretar shtetëror në Ministrinë e Pushtetit Lokal. Në fillim menduam se lojën e ka filluar pa dije të kryeministrit. Por si shihni edhe vetë ju, këtë loje përfundoi i kryeministri, ku pa asnjë konsultim me ministrin, direkt më thiri që në momentin e fundit të bëj pazar me dorëzimin e Ministrisë së Pushtetit Lokal LSDM-s. Këtë propozim Mehmeti thotë se e ka refuzuar, duke shtuar se s'bën pazare për një resort që gjithnjë u ka takuar shqiptarve. Ditë më parë, kryeministri Zoran Zaev i tha Televizionit 21 se Fazliu e shkarkoi për shkak se nuk ka qenë i kënaqur me rezultatet në veqeverisjen lokale. Ua ka propozuar ministrin pararesor për përmirësimin e investimeve të kompanive vendore, por sipas Zaevit, Mehmeti ka refuzuar. Për ministër të ri të pushtetit lokal, Zaev ka propozuar Goran Milevskin, deputet i shumicës parlamentare si dhe kryetari partisë Liberal Demokrate.